Po, është shkami, shkami i kryeforcive tona, i zemërngorcive, i pabindjeve, shkami shumë realiteteve. Por, e bukra e leximit parë dhe u ngjiti ditës së sotme, qëndron pikërisht në këtu. Është Krishti ai i cili në mënyrë konkrete shkamin, forcinë tona, nuk bën asgjë tjetër me to, vetëm se i shndron, i përpunon, nuk i përbuz, nuk i shkatron, nuk zhgënjehet Krishti prej të në situatave, por i transformon me dashninë e ti, sepse dashnia gjithmonë transformon, gjithmonë shndron, gjithmonë hap objektiva të reja. Dashnia e shndron krejt situatën tonë njërzore, e nga ana tjetër në banë me kuptu se ashtë aji që drejton që shka, Zoti, e me dashninë e ti, rullin tonë krejt situatat tonë, leta lamë të punojnë me ne, e ka me ba veprat mrekullueshme artit.